Yeah. Fut ya. Vazhdoni xhin ja kall. Ma shumë, ma shumë. Aje, aje. Gece. Qish le i kaljak për gujë. Gece. Pici. Qin ja lomin, qin ja lomin. Qin ja lomin. Halo lomin. Ja të gjithë, qin ja lomin, si qe. Qin ja lomin, qin ja lomin. Qin ja lomin. Qin ja lomin. Fut ja lomin. Për dy arë është njel njel shmur. A, kështë ja guzë, qe. Ja vetë që ke pështyjë dhe njerë. A, ke pështyjë, vajtë dhe njerë. A? A, mori, mësë nëjë? Shë një fartë, fartë, shë një ngëmë. A, unë i fartët. Tu i të dua. Tu i të dua. Tu i të dua, se së fartë fatë. Të dua. Të dua. Të dua, thuj edhe ti të dua, zamë. Të dua. Zamë, po dhe një. Atë ki që... Fëtja shtok pak bëllë, fëtja. Fëtja një bëllë, fëtja. Fëtja, fëtja, pak, pak, pak. A, qina unë e pak? Kruja ka pak. Lipia vishin pak, lipia vishin. Një gumbë, është një gumbë. Lipia pak. Vesh, a pëdhëllë alo përë. Ndërpërë, ndërpërë.